Ndotja e ujit ka qenë shkaku i elmimit të 200 personave të rritur dhe fëmijë që kanë shkuar në urgjencën e spitalit të Dibrës. Një nga qytetarët që është rikthyer sërish për të marrë mjekimin tregon situatën. Kam ardhur mbrapa 10 datës me diella. Dhe erdha këtu në prap sot, më përzihet pak, kam ardhur prap sot. Nuk pijim më në të kemi blej ujë, tashi vazhdimisht e blej ujë. Edhe tashi se qështë të pohën, nuk e di, se ka na vjetë, mi zotë jetë. Neada Hoxha, shefe urgjencës së spitalit të këtij qyteti, bën me dije se 2 ditë më parë ka pasur një fluks të shtuar të pacientëve me elmim, që paraqiten me simptomat e vjelljes, ndërkohë që kjo e mërkur paraqitet më e qet. Te në urgjencën e spitalit rajonal Dibër janë paraqitur gjatë këtyre 3 ditëve rreth 200 raste të rritur plus fëmijë. Rastet e ardhura kryesisht kanë qenë format leta me të përzierat, të vjella 2 herë, diarre. Shkak për këtë situatë të përsëritur në këtë qark mbetet ujë i pishëm. Sipas prefektit të qarkut të Dibrës, Nexhbedin Sheu, nga fshatrat që kanë qenë personat e elmuar, është bërë një analizë dhe thuhet se uji është me ngarkesë mikrobike dhe është i papërdorshëm. Sot kanë dalë përgjigjet edhe uji i kanalit i Sopanikës në këto fshatra, jo në Burim, Burim ka dalë i rregullt, ka ngarkesë të lehtë mikrobike. Që do të thot, ujt momentalisht është i pa përdorshëm për t'u pirë, edhe rezultatet e kanë dhënë se njërzit janë paraqitur në spital. Fshatrat që janë me probleme me ujn janë njësi administrative Kastriot, Fushë Qidhen, Aras dhe një pjesë e fshatrave të njësis Tomin.